Quindi tu per appena che era uxim caeres che na fol bash sto nel mandarini schon sumir une kesh tu kontrolush tu diçka ne per raket motherfucking internet edhe kesh tu përgatit diçka për qëtë mujë që përna pret edhe ka shumë loja tjera. Po bot pak bajat me e këshyrë gjithë ditë këta, unë që gjithë ditë këta, këta tjerë lëpë në i loj tjetër, unë që të lojnë tjetër, a mësaj kom qitë për shambull, 2 ditë me rend, GTA kom qitë, qitë Battlefield ose diçka tjetër, po vinë mesajët, ej, ku GTA-ja, mëse harë GTA, në kështu, ej, a jeni në veti, mërë jo, me GTA, a jeni në veti. Ndikoni, normal se kome pas GTA gati çdo ditë, po edhe këto lojna tjera. Nuk është vetëm GTA-ja që ajo loj që tonëve ju pëlqen, se duhesh me ditë se ty nëse të pëlqen GTA-ja tjetër kënë se pëlqen. Që to që pëshini këtu, këqyri shumë une që si farsander që 1014 në Bulgari që kë Bizantin që mbreti, me thonë, sëndusi, Basil Dyshi, para mendoj ka kap 15.000 bugard, edhe ka dasht mi vra. Të dasht mi vra, ka thonë, ej, ndalju, zdo mi vra. Du me vujt këta këto një jetën, sojën gjallë, qysh me vujt. Pe marim 99 veta, pja unë zirim sytë, 100-in, Pja nëzirim veç një sy. Pra me mujtë mi qu të shpia ta, me një syaj. 15.000 vetë, ta është paramendo njësa sy, syrin e ka nëzirë kjo. Ta është më hajep mu zanatin mi nëzirë sy, se une deshta me bo planin për dhjetor, po më ka ngrabit këta qinefa. Qita, më ka ngrabit. Nuk bën me magrabi që shtu që që këni boju. Nuk bën. Kjo nuk o normali. Ko, lojnat në muaj dhjetor. Kosova Gaming TV, qëre reklama. Që kjo ka pagu për mi dal reklama këtu edhe që i dul reklama tash shuki edhe gafi për momentin njën të marrë miliona euro së më të këshyrën e që të reklamë që tu. Nuk bën kështu, ta shone me bo me hek që tu që ja ndërprej paret gjysën e parve. Po, unë zdi që ka lyp kë nuk di që ka lyp kë njeri qëtu edhe pse ka pagu kë medal kështu. Shumë duhet me pagu për medal njeri qëtu që në parin në vend. Shuki e gafi. E kom pak dashni për juve edhe për që ta pja u këqyrim deri fut për o këshyrim reklamen. Më zbotën ajo s'na kiqaros ka i kafe. Unë jëmë fanë se i malë i Kosova Gaming TV. Ata jënë qaneli edhe që kanë suba, nështë të më pak jënë qaneli matë mirë në tokë. Në Shqiptari s'ku ku ka dole. Jënë matë mirë. Këta nuk ka matë mirë si kur qëta. Pse? Ju s'pjegoj ma vonë. Qa ko mërë njeri? Janë dalin pak zonin këtina. Kosova Gaming TV. E kom po qëtë video që e kini postu qëtu. E kom po qëtë video. Me bo. Ta shu të regoj. Dhe të heket që ky. Kjo është fakt. Mësë të bo tëna. Nuk jëmë të ju këqy reklamat. Kosova Gaming TV. Qëre qëfa reklamove kanë bo? Qëre? Qëre? Vice City, a San Andreas do një me lujtë. O zot! Shpo muj me prej që të muj ku mu kënash të i këqyri shta. Të honëve. Mirë. Martëve.
Ofanziv, Counter-Strike, a? Global Ofanziv, mirë. E mërkure, pa shumë. E mërkure, a? Qako tajtër, a? Dhe qako tajtër? Mamma mia! Wow! E pram te. Ej! E shtunde, veç ta këshyrim shtu. Horrorë di qka përdojnë me lujtë, a? Horrorë lujë lujnë gafi sa i tutët, a i tjetërën. Gëtoa Minecraft. Nice, e live stream, e live stream çdo ditë. Oh my god, nuk po mbesohet. Vetëm në Kosova Gaming TV. Mos, çka mos naru urime festat e fundvitit. Ej, mos harroni me po çka? Like. Ku me po like? Qysh me po? Pos jom hi mar njeri. Nuk jom hi. Po ta kum po like me faqe teme. Qe hina me channel temit veç me ju tregu se i kum po like, qëre? O përshë që i kum po like, mati i kum po like. Oh my god. Qëre edhe kjo u po like. Ej. Që qa bëjë dhëm ju dytë? Me bo në mujnë djetëtor, mos mi mbajt fjalve që to që kini thonë, ko mi mbyt, shukin ko mi janë zirë sytë, e ty gafi, ty ko me t'hek prej backgroundit, ko me t'hek gafur prej backgroundit, besëm. Besëm se ko me t'hek, nuk ko me t'mbajt mu në background të une, hiq, hiq, hiq. Së kam interesan, hiq, shka kimi bo. Mujnë djetëtor, du mi pa krejt që ato lojna, se natë kërës po kom që ka me bo, s'kom kon me këshyrë unë e përveç Kosova Gaming TV. Kon me këshyrë. Kon. S'kom kon me këshyrë, hiq. Kur kush s'makna që zemën që shmaknes një ju. Kur kush. A i kuj shia jem, e ndriti, a i makna që zemën po s'po poston video gjdo dit. A po kuptoni? Që aty jo problemi, ju po postoni gjdo dit. Gafi. Me bo. Mos mu përbajt fjallet, heka. Për backgroundit, shuki ty ku me artë martën, ku me t'i nëzirë sytë. Gjëtë martë jam prizren t'i nëzirë sytë si ai bugarve që ju ka bo. Qështu që, ato nësë du me pasë mo kur farë probleme, hiq. Du me thonë, channelin Kosova Gaming TV, ku me hecë që është ku me thonë une, ose ku me o bloku channelin, une e ku me o bloku channelin. Qështë thamë une, që ashtë ku me konë. Gëta, çdo ditë keni me qitë. Qarë San Andreas, po është zote, ato i kina kalu. GTA çdo ditë. Mos gaboni me më shku në i ditë tjetër. Diçka tjetër me qitë. Ti gafi mund shme bo live stream, kantar mund shme lujtë, se po dishtë me lujtë. Shuki, çdo ditë keni me qitë GTA. GTA 5 që du me ta po aty. Për ndryshe jo blokova për channelin. Kosova Gaming TV jo blokova channelin, titulli. Du mi u bloku channelin Kosova Gaming TV. A po merë një vesh? Qërë e një vesh që ta sy? Që ta sy? Qërë? Gafi! Unë e më gjëker i vërtet. Nuk jetë ti gjëker. Ty t'ka bo... Kur kush... Ty t'ka bo... Albion Selimaj. Ta ka bo që... Ftyrë që shtu që... U inspiru prej meje. A? U inspiru prej meja Albion Selimaj. Ju Kosova Gaming TV, ju kom thonë fjallë që do një me bo. Me bo mos mi u përbaqë ty një fjallëve Prizreni kom u kallë, kom e ardhë aty, kom i arrestu 20.000 vetë. 20.000 vetëve kom i alon zirë sytë, jo qdo 100, po qdo 500 kom i alon ka një sy me mujtë mi u qytë të shpia. O më rrimesh! Shihem video nashme! Youtubera,
Fajnderit shumë që e këqyre qëtë video. Nëse doni me pa video në kalu më shumë e thjesht, klikoni këtu. Nëse doni me nabo sub, klikoni në njonin prej logove. Unë du me pasa ju ka pëlqyq kjo video, prekini like edhe bëni një share. Shijem!